Përshëndetje, qelim seancën e radhës për shqyrtimin e kërkesës ankimore numër 56 paraqitur nga subjekti zgjedhor Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore dhe që ka lidhje me rezultatin e zgjedhjeve në qarkun e Elbasanit. Pranishëm janë antarët e kasit në përbërjet plot, janë përfaqësuesit e ankuesit dhe të subjektit të palës e interesuar, si kurse dhe në seancën e fundit, si dhe stafi i administratës së KQZ-s, si kurse dhe në seancën e fundit. Ne jemi në procesin e administrimit provave, kemi marrë një pjesë të provave, por nuk i kemi marrë të gjitha. Nga ana e administratës, ju premtuat palës ankuese se do t'i jepni disa informacione në sa mbaj mend unë. Ushtrimin që bët me ato dy qarqet e tjera e donin, u kërku fillimisht për Elbasanin, pastaj u zgjeru për të tjerët. Për qarqet e tjera është plotësuar, për Elbasanin ku jemi. Mundem? I është dhënë për të gjithë Shqipërinë, pra në rang kombëtar. Ne nuk e kemi. Për Elbasanin. Duhet na jepet dhe neve, ose mirë, dakord, se mbase nuk e paraqit pala. Nëse se paraqet, nëse e paraqet e duam ta shohim. Mirë, zoti Logu, keni ndonjë kështu apo t'japun një informacion para prak? Jo, jemi njohur me përmbajtjen e informacionit, sa i përket rasteve të ajdisë së njëjtë në qarkun e Elbasanit, nga informacioni që na është dhënë në rang kombëtar nuk rezulton të kemi ndonjë rast, ndërkohë që na është dhënë dhe informacioni detajuar sa i përket shenjave të gishtit të njëjtë që janë në qarkun e Elbasanit, ndërsa që ky informacion është më i plotë dhe i detajuar në raport me informacionin paraprak që kishim marrë dhe kërkojmë që të administrohet në këtë proces si provë. Mirë, faleminderit, do të thotë duhet ta shohim po. Edhe një detaj tjetër lidhur me provat e tjera të kërkuara për çdo qark, për provat e nënshkrimit të diasporës praktikisht, ne nga dje kemi njoftuar palën ankuese dhe kemi vënë dispozicion edhe provat për të gjithë shtetet e tjera. Jemi në pritje që pala ankuese të paraqitet i tërheqë ato në protokollin e KQZ-s nga dita e djeshme, pra për të 85 shtetet. Mirë, faleminderit. Ju na dhatë erë në fundit prova filmike. Dhe thatë ishin 3 prova filmike. Në fakt, nga këshyrja që i bëm neve rezulton 1 provë filmike. 2 të tjera do t'i depozitoni, apo ju e keni ndorë? I nderuar, faktikisht neve edhe në mbledhjen e kaluar diskutuam një problematik që materiali i pamje filmike i dorëzuar nga KQZ-ja pranë nesh ka një problem thelbësor, i cili mungon vazhdimësia e pamjes filmike. Pra, nga minuti i parë, ku edhe ju e kërkoni nderuar drejtues i kasit, cila është minuta, sekonda në cilën ndodh shkelja procedurale në mungesë të zbatimit të kodit zgjedhor. Në këtë rast neve kemi vetëm pamje filmike të segmentuara. Ne nuk e dim kur ka nisur procesi dhe kur përfundon procesi. Ne nuk dijem po ju marr 22 gjashtë me pamjet filmike që mund t'ju vënë në dispozicion që do i keni edhe në flash, në cilët pamja e parë fillon me kuti gjysmë plot. Pamja filmike. Do shikojmë që nuk ka as minut, as orë. Ndërkohë që duhet kishte e gjithë pamja filmike prej 12 orësh në procesin e votimit, duhet ishte pasqyruar, totalisht e plot, pa ndërprerje. Sepse momenti kur segmentohet, sigurisht është bërë ndërhyrje.
Dhe kjo nuk të çon te prova e sigurt, momentin kur kjo lloj prove është e vesuar dhe aq më tepër është e cënuar apo mund të ketë pasur element të mungesës për sa i përket pjesës procesit montimit. Dhe ne po vim këtu vetëm me këto prova që na ka sjell KQZ-ja e nderuar, të cilët për mua duhet të ribëhen edhe një herë tjetër në formën e duhur. Për sa kohë pamjet filmike dhe kamera dhe DVR-ja filmojnë nga minuta parë deri minutën e fundit, pse nuk na jepet e plot, dhe pse jepet e segmentuar. Ky është një shqetësim i madh i joni, për të krijuar bindjen e plot, për t'ju sjellë edhe juve si një provë të vërtet përpara. Sepse edhe nëse neve do ja paraqisim këto pamjet filmike, mund të ngrihen edhe pretendime, qoftë nga pala e tretë, subjekti Partia Socialiste thotë mund të jetë manipuluar këto pamje filmike, mund të ketë pasur ndërhyrje të gjitha me radhë. Pra, mungon pjesa e originalitetit të provës. E dyta që doja t'ju thoja nderuar dhe për t'ju vënë në dispozicion, ne kemi sot rreth 17 pamje filmike nga më të ndryshmet. Unë ju e kam vënë në flash dhe i referohet më shumë pjesës ZAZ 45 që i përket Bashkisë Peqin dhe disa fshatrave në zonat e cilët kanë ndodhur shkeljet të rënda procedurale. Këto pamje filmike 17 cop janë video regjistrime të cilët i kemi ekstraktuar të qendrave të votimit në minutat përkatëse, i kemi dhe në relacion. Lutem, nuk po i referoheni video regjistrimit procesit numërimit dhe vlerësimit votave. Jo. Ne po i referohemi vetëm qendrës votimit të nderuar. Dhe kemi 17 raste. 17 raste. Mund na thoni shkurtimisht për çfarë bëjmë fjalë? Atëherë, në mënyrë të përmbledhur i nderuar, shikohet, kemi një rast në cilët votuesi ka votuar dhe përpara se ta hedhë fletën e votimit në kutinë e votimit, thërritet nga një komisioner i cili i kërkon të hapi votën dhe t'ja tregojë atij. Ja dorëzon votën atij dhe në pranit komisionit çelet fleta e votimit, shikohet, paloset edhe hidhet. Kemi raste në të cilët komisioneri merr dhe shoqëron personat brenda dhomës shet votimit. Jo vetëm që e shoqëron njërin, por vazhdon në pamjen filmike, kemi edhe 2 persona tjerë të cilëve i merr fletat e votimit, i aplotson vetë dhe i hedh vetë në kutinë e votimit. Dhe këto janë rastet në qendrën e votimit 2253, që i përket fshatit Dragaj, njësia administrative Karin, Bashkia Peqin. Është një batërdi e madhe përsa i përket pikërisht kësaj qendre votimi. Shikojmë rastin tjetër, i nderuar, ku po në këtë qendër votimi jemi në situatën ku vjen një person votues i veshur me të zeza dhe që pa kaluar proceduralisht kartën e identitetit e pajisja P, futet merr s'pari një fletë votimi që e jep komisioni, dhe këtu shikohet një shkelje tjetër i nderuar ku një komisioner mban të 2 vulat, edhe të sekretarit dhe të kryetarit dhe i vulos ai që të dyja, dhe më pas ndodh pjesa e procesit të futjes në dhomën e votimit, dhe më pas vjen fleta e 2 e votimit, vjen fleta e 3 e votimit, vjen fleta e 4 e votimit, për këtë person do të shikonin pamjet filmike, dhe kur i vjen fleta e 4 e votimit, çuditërisht e shikojnë që ky personi u lodh, i japin dhe një karrike i nderuar, dhe fusin ke dhoma fshetë e votimit për të votuar të 4 fletët e votimit, del nga dhoma e fshetë e votimit dhe realisht hedh 2 fletët e para të votimit dhe më pas hedh 2 fletë të tjera të votimit.
Këtu nuk po flas për çështjet votimit familjar të 2 apo 3 personave që futen në qendër votimit, se kjo është në mënyrë sistematike në çdo qendër votimi. Zoti Imçi, mos na përshkruaj gjën se ne do ta shohim. Ne ta thuaj çfarë fenomeni është. Kemi kaq raste shkelje të fshesisë votimit, kaq raste të votimit më shumë se sa një herë. Këtë në një fjali mbyllje gjëja. Po na zgjat Zoti Rusmajli, më shumë se sa filmi. Zoti Rusmajli, realisht nuk spari se kuptova pyetjen, po normalisht këto janë aq sensitive dhe aq thelbësore për procesin, sa nuk mund t'i kalojmë vetëm me argumentin që i përket kaq kemi këtu, sepse këto janë shkaqe thelbësore për pavlefshmërinë e asaj qendre votimi. Dhe mos harrojmë te 2253-shi, subjekti Aleanca për Shqipërinë Madhështore ka marrë thjesht 25 vota, i nderuar. Dhe subjekti Partia Socialiste ka marrë 220 vota. Dhe për këtë arsye jemi sot këtu, për të paraqitur provat, por edhe për t'i analizuar, pse jo. Në KZAZ-n 22 i nderuar 2260, që i përket fshatit Pajov, njësi administrative Pajov. Siç u thash, që në pamjen e parë filmike gjendet kutia gjysmë plot me flet votimi. Ky është një shkelje tjetër flagrante, nderuar. Ndoshta mund të ndezu dhe me vonesë. Unë po kërkoj pamjet filmike na i vënë në dispozicion administrata e KQZ-s në lidhje me këtë aspekt. Nuk po ngrej pretendime, po shoh vetëm në bazë të fakteve, të provave që më ka vënë dispozicion KZAZ-ja. Jemi në një situatë tjetër, i nderuar. Tek 2248. I nderuar, janë 2 video në qendër votimi 2266 në fshatin Bishqem, njësi administrative Pajov, Bashkia Peqin. Kemi një person i cili tërheq 2 fletë votimi para komisionit. Shkon në dhomën e votimit bashkë me 2 fletët e votimit. Shikohet në pamjet filmike se si këto fletë votimi përsëri hidhen, po nga ky person të ndara veç e veç në pamje të pastër filmike. Por nuk mjafton vetëm kaq. 5 minuta më pas, ky person hyn përsëri, merr një fletë tjetër votimi dhe voton. Voton përsëri pa vendosur as emër, as pamje filmike, por vetëm tërheq fletë. Këto janë raste flagrante, nderuar, të cilët hedhin poshtë, domethënë, të gjithë atë proces në atë qendër votimi. Ne nuk mund të merremi vetëm me momentin e parë që të llogarisim sa janë zbritur apo sa kanë qenë. Për mua, ajo kuti votimi ka problematika të theksuara. Për sa i përket procesit të ndikuar, për sa i përket procesit fars, po për sa i përket edhe mundësisë që votuesi nuk ka pas të drejtën për të votuar lirshëm, pa ndikim, por ka qenë totalisht i ndikuar nga komisioni, ka qenë totalisht i orientuar për të votuar jo me bindjen e vet, por me bindjen e komisionit. Raste tjera i nderuar janë edhe rasti kur jemi në fund të procesit të votimit në fshatin Drangaj dhe përsëri vjen një votues, komisioneri merr fletën e votuesit, futet brenda, komisionerët e tjerë thonë shko brenda te dhoma e fshetë ku është dhe komisioneri, duket nga duart që nuk lëviz asgjë
votuesi, ka votuar komisioneri për të. Dhe fletën e votimit e hedh përsëri komisioneri. Kemi një rast tjetër intimidimi, ku vjen një çift votuesish, burrë e grua, siç duket nga pamjet filmike, nuk e di në ç'lloj raporti janë, por kalon dhe kartën në pajisjen pay, del dhe kuponi dhe nuk i jepet flet votimi personit, shikohet që diskutohet në mënyrë verbale midis njëri tjetrit, dhe personi kthehet mbrapsht se nuk voton. Pavarësisht se ka dalë pajisja, kuponi i pajisjes pay, personi nuk i lejohet të votojë. Mundet, jemi në një rast tjetër në cilin personit i jepet fleta e votimit përpara dhe më pas, duke pretenduar që ka këmbgulur votuesi që të kaloj pajisjen, pastaj do ta marrë fletën, komisioneri këmbgul që t'i japi fletën përpara me të dy vulat. Në këtë rast i nderuar, shikohet që pasi ka kaluar pajisjen, tërheq fletën, vazhdon komunikimi midis komisionerit dhe votuesit dhe në fund fare votuesi e lë fletën e votimit sipër kutisë votimit dhe nuk voton fare. Dhe kjo është një formë tjetër e intimidimit që ka bërë komisioni. Janë raste flagrante nderuar, të cilën në disa qendra votimi, që i përkasin 22-53-shit mbi të gjitha, por edhe në qendrat e votimit 22-46, 22-65, 22-63, 22-73, 22-48, 22-97, pra kemi një seri situatash flagrante për sa i përket pamjeve filmike që mund edhe ta shikoni edhe në pamjet filmike, nëse do i vini në monitor, për t'i parë edhe juve si antar të kasit, pasi shkelit janë jashtëzakonisht të rënda. Ju faleminderit. Mirë, faleminderit. Nëse është e mundur USB për palën e interesuar, ju nuk keni. Nuk keni, duhej në fakt. Mund t'i kopjoni ju dhe t'ja jepni juve. Merrni dhe një USB për veten tuaj, t'i shqyrtoni që ne kur të mund të komentojmë provat, të mund të jemi të përgatitur për to. Mirë, Mundem. ja të marrëm. Po s'fillove gjë që mbaroj sot. Fike pak të lutem mikrofonin. Okej. Herën e kaluar ju sollët video të qendrës votimit 22-46. Për shkak se video ishte, si thoshe, përpunuar, unë mora nga administrata videot origjinale të kësaj qendre votimi. Dhe ne atë rast duhet ta shqyrtojmë mbi videot origjinale. Përveç kësaj, unë mora nga administrata dokumentacionin zgjedhor të asaj qendre votimi. Do të thotë numërimin, tabelat e rezultateve të asaj qendre votimi, cilat nëse ju nuk i keni, se mund t'i keni, nëse nuk i keni, administrata duhet ja vej në dispozicion, ne do t'i pranojmë si dokumentacion provues në kuadër të pretendimeve për këtë qendër votimi dhe do t'i analizojmë në tërësinë e tyre bashkë me videon. Që t'jeni ndjenit faktit që janë dhe tabelat e rezultateve pjesë të kësaj qendre votimi, pjesë e dokumentacionit provues për këtë çështje. Mirë, kërkesë tjetër për marrje provash? Jo, ndonim fakt vetëm një kështu shpjegim, meqense kemi edhe drejtoreshën e votimit nga jashtë të pranishme. Ka pasur një deklarat Komisioneri Shtetëror të Zgjedhjeve në datën 10 qershor, sipas cilës Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kursyer rreth 2 milion euro nga kontrata me operatorin postar DL.
Në 12 qershor ka pasur një komunikim tjetër, sipas të cilit Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do paguaj operatorit postar DL në asnjë rast kur mungon nënshkrimi apo në vend të nënshkrimit ka vetëm një vizë dhe një pikë. Sipas kontratës ndërmjet KQZ-s dhe operatorit postar DL, kostoja për dërgimin dhe marrjen mbrapsht të një zarfi është 37.5 euro. Nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë një vlerësim paraprak që do kursej 2 milion euro, shumë pjesëtim matematikor është kjo, a do të thotë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka një vlerësim që të paktën 53.000 raste mungon nënshkrimi i zgjedhësit? Po. Ju faleminderit për pyetjen. Ne nuk mund të komentojmë në seancë deklarata publike të komisionerit, të cilat janë dhënë nga ai dhe janë shtëruese, megjithatë për hir të saktësisë së fakteve. E para nuk lidhet as pak me të dytën. Pra, kursimi në buxhet, se nuk mund ta nxjerrim as pyetjen dhe as përgjigjen e tij nga konteksti, ishte në kuadër të procesit të rinumërimit të një numri të madh kutish në fakt në qarqe të ndryshme për shkak të procesit ankimor. Pyetja e gazetarëve ishte nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të angazhojë patjetër buxhet edhe për marrjen e masave për të realizuar rinumërimin. Komisioneri shpjegoi se KQZ-ja nuk do të kërkojë buxhet shtesë, sepse nga buxheti aktual programi për zgjedhjet për kuvend të datës 11 maj ka ende buxhet në dispozicion dhe përmendi një rast kursimi, siç e quani ju dhe siç e quajti ai, që në fakt nuk lidhet me zbatimin e kontratës apo me 52.000 firma apo me 200.000 firma, por lidhet me faktin që fondi buxhetor i alokuar nga Ministria e Financave për KQZ-n për shërbimin postar me vlerën e lidhur të kontratës, pra po ju e thon për ata që ndoshta do ta kuptojnë më mirë praktikisht, diferenca midis buxhetit, fondit limit dhe vlerës së ofertës fituese është ajo që është kursyer, që janë rreth 3 milion. Keni qenë mikoqir në tenderim. Po, eksakt. Nuk ka lidhje me procesin tonë. Po, domethënë, a është duke bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, a mund ta konfirmoni që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke bërë vlerësim të dokumentacionit që ka paraqitur DL-ja për raste që mungon nënshkrim ose ka vizë dhe pikë në mënyrë që ato zarfe mos paguhen me koston 37.5 euro për zarf zgjedhor? KQZ-ja do të vijojë me zbatimin e kontratës për mbushjen e detyrimeve kontraktuale sipas dispozitivave të kontratës. Unë nuk mund të komentoj çështje të pagesës ose jo dhe as artikuj portalesh. Okej, mirë. Kjo është çështje edhe një herë, kjo nuk është çështje artikuj portalesh. Kjo është objekti i kësaj seance, çështja e dispozitivit të fondeve publike të një kontrate. Pa nervozizëm. Se çfarë është objekti i kësaj seance, përcaktojmë ne që jemi këtej dhe ata që janë andej. Ju nuk e përcaktoni dot. E përcaktojmë edhe ne, se ne jemi pa lesh kemi stu trupën. Mos e fik tani se unë s'bëj pasi tani të fikesh mikrofonin. Çfarë ke këtë? Kujton se s'flas dot pa mikrofon. Po lër mikrofonin tani se po flas. Kjo është çështje nuk ka të bëjë thjesht me kursim, po ka të bëjë me çështjen e integritetit procesit. Të lutem, duhet rivendoset qetësia në sallë përpara se sa të vijojmë. Qetësia dhe komunikimi korrekt me njëri tjetrin. Këtë seancë e drejtoj unë dhe fjalën ja jap unë pjesëmarrësve. Nuk jemi në pazar, jemi në një seancë serioze të institucionit. Jo, nuk e hap mikrofonin derisa të qetësohesh, duhet të qetësohesh. Jo, po flet nga vendi pa leje. Kjo tregon nervozizëm. Duhet të qetësohesh dhe të përgatitesh mos krijosh incidente sepse nuk janë të mira për procesin. Do bëjmë 10 minuta pushim. Ke nevojë të qetësosh